Për këtë rol, si poeti Ballkanit, si rapsod i Evropës, si lajmëtar i lirisë, për këtë lidhje drithëruese që ju mishëroni, kaq çmueshëm me Shqipërisë dhe Francës, kam derin sot t'ju ngre në gradën e oficerit të lartë në urdhrin e legionit të nderit. Zoti Ismail Kadarenë, në emrin e Republikës Francese, ne ju ngrem në rangun e oficerit të lartë të regjionit të nderit.